Vëndit në muajin janar dhe TV Digital ka ndërzuar zyrtarisht në kuvendin e Shqipërisë propozimin për ndryshimin në ligjin 152/2013 për nëpunësin civil. Këto propozime vijnë pas një pune gati 3 mujore në konsultim me ekspert fushës, me punojës administratës publike, si dhe me gjithë faktorët dhe aktorët që impaktohen nga ky projekt ligj. Propozimet synojnë të ndalojnë ligjërisht çdo mundësi, çdo tentativë qeverisë apo të çdo strukture partiake të detyrojnë punojësit dhe nëpunësit publik të shantazhohen për qëllime politike. Këto ditë në media është denoncuar skandali i platformës Aktivisti, ku më shumë se 70.000 shqiptar janë detyruar të regjistrohen dhe të përdoren vetëm për synime politike. Siç është bërë e ditur, shumica e tyre janë punojës të administratës publike, të cilëve u kërkohet që të jenë aktiv politikisht në këtë platformë. Skandali nuk ka të bëjë vetëm me faktin se administrata po përdoret për të dhënë një imazh të rremë të mbështetjes politike ndaj qeverisë, por edhe me faktin se përmes këtij aplikacioni të gjithë përdorusit humbasin privatësinë, kontrollohen dhe monitorohen deri në dhënien e votës me detyrim për Partinë Socialiste. Por skandali i platformës Aktivisti nuk është i vetmi. Raportet e OSB Odirit dhe institucionet e tjera, por edhe ne si opozit, kemi vërejtur se përmes komunikimit digital, qeveria ka abuzuar ndjeshëm për qëllime politike. Platformat e rrjeteve sociale dhe në veçanti, WhatsApp-i, janë përdorur dhe përdoren edhe sot, në mënyrë për të kontrolluar, ushtruar presion politik ndaj çdo punojësi të administratës publike. Ky presion është aq i shëmtuar dhe aq i rëndë sa në faqet personale të punojësve të administratës publike gjen materiale propagandistike të kryeministrit apo të titullarëve të tjerë në të gjitha nivelet e administratës. Mjafton të shohësh like-et, share-et dhe komentet në faqet e kryeministrit, ministrave, të kryetarëve të bashkive apo drejtuesve të qarqeve dhe kjo është lehtësisht e verifikueshme ku të gjitha administrata në orarin zyrtar është e përfshirë me detyrim në këtë skandal. Është fakt që sot administrata publike nuk vlerësohet për performancë në lidhje me shërbimet ndaj qytetarit, por vlerësohet për performancë në lidhje me shërbimin ndaj titullarit. Pikërisht me synim për të dhënë fund përdorimit politik të administratës publike, projekt ligji propozuar ndalon çdo nëpunës civil apo punonjës që ushtron një funksion jo politik në administratën publike që të krijojë grupe, platforma komunikimi apo të postoj, reagoj, shpërndaj, komentoj postime me përmbajtje politike në rrjetet sociale. Këto ndryshime ligjore që vijnë edhe në kuadër të rekomandimeve të OSB Odirit ndalin përfundimisht çdo tentativë të qeverisë për të mbajtur nën presion administratën publike. Ndryshimet ligjore do të garantojnë se asnjë punonjës i administratës publike nuk do të jetë më i detyruar të marrë pjesë me detyrim në mitigje politike, në takime gjoja informuese qeveritare, në shpërndarje apo komunikim virtual dhe në asnjë platformë digjitale, përfshirë dhe atë Aktivisti. Këto ndryshime ligjore do t'i kthejnë dinjitetin administratës publike dhe të gjithë nëpunësve të shtetit, të cilët në këto vite janë shantazhuar për vendin e punës apo janë detyruar të punojnë për pushtetin. Edi Rama nuk duhet të fshihet dhe as të vonoj miratimin e këtyre ndryshimeve ligjore. Në të kundërt, ashtu siç po bëhet evidente çdo ditë, synimi kryesor i Edi Ramës është vetëm pushteti, pavarësisht Kosovës që mban Shqipëria dhe shqiptarët. Ky model duhet marrë fund. Gjithashtu i bëj thirrje komunitetit ndërkombëtar, në mënyrë të veçantë prezencës OSB-s në Tiranë, që të bëj presionin e dur që këto ndryshime ligjore të miratohen sa më parë. Nëse duam vërtet një administratë ku të sundoj ligji, barazia, gara, meritokracia, transparenca, profesionalizmi dhe pansia politike. Në të kundërt, ne do të vazhdojmë të kemi një administratë publike për partinë dhe jo për Shqipërinë. Ju faleminderit. Ndoqët